para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Vivien dhe Gjetinjo janë çifti më i përfolur i showbizit shqiptar. Pas disa përplasjeve dhe ndarjeve, çifti më në fund ja doli të ribashkohen. Tani të gjithë e dimë që Vivien Thanon është mjaft aktive në Instagram duke postuar foto të ndryshme. Para pak minutash, ajo publikoi një foto duke u ushtruar me mbishkrimin: "Një trup i mirë është një lumturi për gjithmonë." Si duket, bukuroshja kujdeset mjaft mirë për linjat e trupit, dhe këtë gjë e ka dëshmuar në çdo foto që publikon. Ju rikujtojmë se para pak ditësh, Vivien dhe Gjetinjo shkëlqyen në dasmën e kushëririt të Gjetinjos, të dy të veshur me të zeza.